Komet e bashkuara thonë se dy paqeruajtës kanë gjetur vdekjen kur po patrullonin rajonin Darfur të Sudanit të përfshirë nga konflikti. Një oficer jordanez dhe një paqeruajtës senegalez u vran kur autokolona e tyre u sulmua nga persona të pa identifikuar. Mbi 12 ushtarë ndërkombëtar nga misioni paqeruajtës me trupa të OKB-s të Bashkimit Afrikan janë vrarë në Darfur gjatë 5 muajve të fundit. Rajoni Jugor i Sudanit është përfshirë nga gjak derdhja që nga viti 2003, kur kryengritësit rëmbyen armët kundër qeverisë së Kartumit, të cilën e akuzuan për diskriminim dhe mos përfilje. Komet e bashkuara thonë se 300.000 vet kanë gjetur vdekjen nga konflikti dhe mbi 2.7 milion kanë brektisur banesat e tyre.